Çfarë do thotë në këto 35 vite, më shumë ka qeverisur Edi Rama se sa Partia Demokratike në 35 vite. Nuk po merrim me pjesën e qeverisjes tjetër që tek Ylli Bufi apo tek Fatosnana. Pra ka një revolt sepse vazhdojnë, po themi, bit atij sistemi që të qeverisin edhe sot dhe ndërkohë normalisht Partia Demokratike e ka thënë dhe unë uroj që kjo protest të arri qëllimin e saj, të arri qëllimin për ta shembur, po themi, këtë qeverisje, por është aq e vështirë për të urrëzuar kjo qeverisje, sepse thjesht atë që unë thash pak më përpara, përdorimi... Nuk do të arri qëllimin kjo protest? Unë besoj, dhe sidomos tek diaspora, sidomos më shumë besoj, sepse jo se nuk besoj tek kjo pjesa që është në Shqipëri, po ta shohësh në të dyja anët që ka godina, survejon gjithë personat aktiv dhe jo aktiv, të cilët dalin në protest, dhe nëse ai njëri prej tyre ka një person të punësuar, i kërcënojnë për largimin e tyre nga puna. Nëse dikush ka lidhje me biznes, absolutisht. Çdo person i cili dhe nga ato të cilët janë të majtë, sepse ka dhe të majtë që dalin aty, dhe ato janë kërcënuar dhe kanë filluar që t'i largojnë, po themi, njerëzit të cilët janë të familjes apo të afërt tyre për t'i larguar. Pra, çfarë them, ka një trysnitje jashtëzakonshme dhe besoj edhe më shumë tek diaspora që nuk mund ta imponoj, po themi, qeveria. Nëse pritet një protestë më e madhe, në fakt se vjen edhe diaspora. Absolutisht që do t'i jap një tjetër impuls dhe natyrisht nuk mund të them unë që 100% fajti ka vetëm ky regjim. Partia Demokratike mund të bënte, po themi, edhe gjëra tjera, më mirë, po themi, për të përballur. Dhe njerë, se diaspora, mbështetja më e madhe e diasporës ishte për Partinë Socialiste, cilët e kaluara. Për këto zgjedhje që mbushën kutit këtu në Shqipëri, sepse unë nuk di, vetëm një argument po t'jap. Kishte më shumë flet votimi në kuti, se sa ishte numri i atyre që ishin në diasporë, që kishte shkuar, që ishin regjistruar. Çfarë thotë që ato kutit nuk kanë ardhur fare këtu. Ju e keni parë që edhe personat që kishin shkuar tek DL-ja, mund po deshe pas emisionin mund t'i tregoj edhe me video që i kam nga një vit më parë, që shkonin dhe punonin me DL-n, dhe që ndërkohë tjetër ishte kutia që vinte nga jashtë dhe tjetër lexohej aty në vendin e numërimit të votave. Absolutisht nuk ka qenë vullneti atyre qytetarëve. Dhe unë po them, keni për të parë reagimin e diasporës që nga dita nesme dhe ndërkohë edhe mund të bëni një anketim të qytetarëve që janë në diasporë, ku të paktën më shumë se sa më pakta 70% deri në 80 apo më shumë % prej tyre janë kundër kësaj qeverisje që e ka bërë... Kundër kësaj qeverisje dhe thirrja është në korë në fakt. Rama në burg, Berisha në burg. Është më shumë Rama në burg dhe Belinda në burg. Kështu e kam dëgjuar unë. Jo, unë kam dëgjuar dhe Berisha në burg. Po, unë e thash dhe pak më përpara që ka ca Sorosian të paguara sa nga Qorri apo nga ndonjë Sorosi që përdorat megafonin për të krijuar një rim. Ndjeni të sfiduar si parti nga kjo lëvizje që deklaron se nuk përfaqësohet as nga mazhoranca, as nga opozita, zotim Ziu? Nuk kam parë asnjë vend të botës që sulmohet opozita. Kam parë që sulmohet ai që është në qeveri. Madje nuk mund të sulmosh Partinë Socialiste apo edhe Rilindjen, por do të sulmosh persona të cilët... Kjo protest po tregon që shqiptarët janë të zhgënjur nga kjo klasë politike që ka qenë në pushtet. E ke gabim. Unë kam gjithë familjen time dhe gjithë njerëzit e mi që kanë dalur në protest për të shembur këtë qeveri. S'kan dalur as për të kundra meje, po themi, si person, s'kan dalur as kundër Partisë Demokratike, sepse Partia Demokratike se kanë humbur besimin te çdo parti që ka qenë në pushtet në Shqipëri. Kjo është një kauzë apo një tezë që përdor Partia Socialiste, që janë që një lloj, si që kemi një llojne. Që kemi një llojne që antarësuam Shqipërinë në NATO, që kemi një llojne që vetëm për kapriqet e Edi Ramës që nuk miratoi 3 ligje në vitin 2012 dhe ne sot do të ishim në Bashkimin Evropian. Edhe Rama premton të antarësohet në Ai ke parë raportin, ai ke parë po prap reagimin. Më thuaj një vend që sot
në dallim vetëm nga një vit më parë, një vend që sot e ka aleat Edi Rama. Cilin vend të Bashkimit Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo çdo vend demokratik tjetër në botë. Kudo që shkon është kthyer në një qesharak, është kthyer në një person që pritet me protesta. Me zonjën Meloni është shumë i afërt. Absolutisht. Duket një marrëdhënie shumë miqësore. Në të kaluarën, po se besoj tani, po vetëm që pastaj mos ta kujto tani rastin e Melonit, se të vjen në veri se si kryeministri i Shqipërisë, kudo që shkon, vazhdon me zvarritje përpara Melonit, që kjo domethënë të vjen keq se me kë përfaqësohet Shqipëria në arenën ndërkombëtare. E ka sformuar deri diku kjo protestë qytetare, aksionin opozitar? Jo, përkundazi. E ka zhvendosur sa do pak vëmendjen edhe të medjave? Që t'jemi korrekt. Absolutisht ne kemi qenë në mbështetje që ditën e parë. Nuk po tentojmë për të marrë, po themi, drejtimin e protestës. Jo, mund ta keni patur ju personalisht, mund ta keni patur ju personalisht, se zyrtarisht nga qendra nuk ishte që ditën e parë. Jo, që ditën e ditë, Partia Demokratike ka qenë në protestë. Po më gjetet mu një deklarat që Partia Demokratike të mos marrë pjesë dhe të mos i bashkangjitet, çdo takim që kena bërë ne si grup parlamentar, çdo takim që kemi bërë në si antar, unë si antar i kryesisë që jam, apo drejtues politik, si janë referuar asaj dhe nga zoti Berisha. Edhe një herë, unë po them se nëse ti don se kush janë objekt i diskutimit që ne bëjmë, është edhe dje që kishim po prapë mbledhjet e grupit parlamentar, pa dje, edhe gjatë gjithë ditës djeshme të njëjtën gjë, dhe që ditën e dytë të protestës ne kemi patur një qëllim, por të stimuluar pjesëmarrjen e demokratëve në këtë protestë, po themi anti-qeveri, anti-regjim, dhe që e ka kthyer Shqipërinë, po themi në një Kolumbi të dytë. Për sa i përket përfundoi zgjedhja e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Kur do të vijojë tashmë hapi radhës zgjedhja e kryesisë? Normalisht do bëhet, po themi, dhe certifikimi i Këshillit Kombëtar. Do të jetë dhe kryesia në cilën do të kemi dhe 15% të tjera të Këshillit Kombëtar që do të jenë nga propozimet e diasporës, pra diaspora do të ketë 15% të atyre që sot janë, pra do të jenë edhe 30 veta të tjerë nga diaspora, të cilët do të jenë Këshillin Kombëtar, dhe pastaj do të fillojë zgjedhja strukturave tjera. Besoj që është një moment shumë oportun tani që në bashkëpunim edhe me protestën për të përcaktuar pse jo edhe një strukturë që të përfaqësojë edhe më gjerë se sa Partia Demokratike përfaqësimin e saj në të gjitha strukturat e Partisë Demokratike. Pyetjet fundit kam për sa i përket organeve të reja. Do duhet në gjykimin tuaj të ketë ndryshimet e emrave, qoftë të nënkretarëve, qoftë të kryesisë, të kryetarit të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike? Përveç se Këshillit Kombëtar dhe kryetarëve të degëve që janë zgjedhur dhe kryetari i Partisë Demokratike, të gjitha funksionet e tjera janë po themi të pazgjedhura. Çfarë do të thotë që do të ketë kandidatura alternative dhe ngelëm absolutisht shpresplot që do të zgjidhen persona të cilët shtojnë vlerat e Partisë Demokratike. Se kush mund të jenë ato, unë nuk mund të jem orakulli i përzgjedhjes tyre, por jo, thjesht nëse do duhet të ketë ndryshime emra, shtjen të tjerë. Unë nuk mund drejtoj gishtin ndaj asnjërit, por jam shumë besimplot që do të ketë një kompozim në cilën do të përfaqësoj, po themi, dhe historikun, dhe qendresën dhe standardin apo orisinë e sotme. Ju falenderoj shumë, zoti Mziu, gjithmonë kënaqësi. Ishte kënaqësia ime.